është bërë i tilë jo për shka këtë faktis se këtu ka pasur një ndërhyrje nda pronës private, sepse sinqerisht kjo është bërë tash rrugë me këtë qeveri. është bërë rrugë sepse kemi parë ndërhyrje që bëhen për shpi, në për shpi, sekwestrime pronash, sekwestrime pasurisht njerëzve të thjesht, por sot kjo ka marë vëmëndin e madhe, sepse vjen fill një dit pasi raportit Departamentet Amerikanë të shtetët e përmëndi me emër këtë rast, si një rast që qeveria jo vedëm po ndërhyn në një pushtet tjetër komplet pavarë që është media për të ashfridzuar atë, por ka një mbi të vendimeve të qeverisë mbi vendimit e gjykatave. Dhe kjo është shqetsimi Departamentet e Shtetit që ne e dje dhe sot, kërë si për të bërë të ditur që po, është e vërtet kjo gjëja shkonde nërmen një akt të tjilë i cilin në thel problemin më të madhë që ka, përveç atyre etik, estetik, pra ndërhyja dhe media, apo e, prona e individit, problemin më të madhë ka faktin që këtu, në këtë, në këtë vend, vendimi i këshillit ministra, vendimi i krye ministrit, është mbi vendimet e gjukatat. Këtu këshillit ministrave, qeveria është mbi gjukatat. Dhe kjo është për të trembur. Kjo është për të trembur, sepse kjo është paradhoma e një diktaturë. Në kohën e Enver Hoxhës, Severia si ishte mbi gjykatat. Enver Hoxha ishte mbi gjykatat, mbi qeverin, mbi të gjithë. Sot e Dirama është mbi gjykatat, mbi qeverin, mbi parlamentin, mbi të gjithë. Ne ndoshta jemi tek dera e hyrjes së domës, ndoshta nuk kemi masën në domës. Dhe rasti i presi, i i resortit Prestige është ai që na e provon faktin. Sepse në fund fare, çfarë do lloj që të ketë ndodhur? Në fund fare drejtsinë në një vend demokratik e vendos gjykata është ajo që thotë fjalën e fundit. Natyrisht, shumë kush mund të ketë vrarë, shumë kush mund të ketë vjedh, por as kush nuk shkon në burg nëse gjykata nuk e quan atë pajtor. Edhe në këtë rast, ndoshta aty mund të ketë pa nuk diskutohet që mund të ketë shkelje ligjit, por është gjykata ajo që cakton këtë gjë. Sepse në të kundërt, nëse është qeveria që cakton çdo gjë atëherë të gjithë duhet të tremim për pronën tonë. Sepse ajo që ka vajtur të pronat e individëve të, të tjerë Në ta një ditë mund vide për pronën tënde. Dhe asë kush nuk do që ditët më, sepse tash më është inflacionuar dhe që dia. Dhe një gjarja është inflacionuar, ka shumë sa që njëzit nuk që ditën më. Ka ndodhë ka shpesh shkelje të drejtash njeriu, një riu, shkelje prone, rëmbime prone, shkatrim prone, sa që asë kush nuk që ditët më. Të gjithë e kalojnë si një lajmë normal i ditës, i cilë nuk asë një efekt mjetë e tyre. Por më besoni, nëse rruga vazhdonë në këtë drejtim që është nisur, pa të që një dit mund të vijë edhe për shpitona, të gjithve ne. Dhe atërë më falë, kush është ndryshimi me se mërë hoqës? Kohë se dhe kësaj kohë që jetojmë sot. Pra ndaj, kjo është një këmban alarmi. është një këmban alarmi e cila duhet digjuar, sepse gudzimi me të cilin, fill një dit pasi raporti raportit Departamentet Amerikanë të shtetit, e, e përmendi si fakt, si rast, dhe pavarësisht kësaj, Kjeveria vendosë për sëritë të ndërhy, kjo është e frikshme. Dhe për këtë duhet të remem. Por gjithës si, sot